Roli im në live kam e qenë që me mundu me u përzi sa ma pak, po me kontribu sa ma shumë që mundu. Gjirafën e ka nëzit me konsideru një program si live, para një kohë kur kemi mendu që ka mundu me bo ma shumë për komunitetin, edhe si mundu me da me kontribu, po të njëjtën kohë edhe me rrit talentin për të cilën ekziston Kosovë edhe për ne si Gjirafë. Një mundësi për software engineers, për një karierë të qëndrushme dhe të përmbushur. Kemi me pas guest lecturers. Ata kanë me qenë nga mbar bota, shumica për tyre kanë me qenë nga SHDA-ja dhe Silicon Valley, që e bëjnë këtë punë çdo ditë edhe në pozita të cilat janë, që janë të ndryshu botën me hapat e tyre. Që këshilla jeme është me u përgatit për një program që është shumë agresiv, që kërkon shumë punë, po që është shumë rewarding në të ardhmen. Qyshtojnë edhe në Amerikë, që hard work beats talent any time of the day and twice on Sunday.